Ditën e djeshme revista Ho ka publikuar një intervistë të realizuar me moderatoren e Big Brother VIP Fan Club, Heidi Baci. Nga ana tjetër fotografi shumë i njohur, Endrit Mërtiri publikoi në Instagramin e tij, coverin e revistës, por edhe disa foto të shkrepura me këtë rast, duke etiketuar të gjithë bashkëpunëtorët, përfshi edhe Heidin. Më pas Heidi ka publikuar edhe disa foto të tjera, ku mes tyre edhe foto bardhezi. Në secilën prej fotove, Heidi dukej yll, e veshur dhe grimuar fiks si një Barbie e vërtetë. Heidi mori shumë komplimente nga fansat e saj, por edhe nga miqtë e kolegët. Mes tyre ishte edhe moderatorja Kiara Tito, me të cilën duket se Heidi ndan një miqësi të bukur. Kiara ka reaguar e habitur nga bukuria e Heidit në këto foto.